Von kjosht, me thonë, një diskriminim jashtëzakonisht shumë i madh se nuk ka ndodhur AKP-ja. Nuk ka ndodhur AKP-ja të jap me qira bomba dhe të mes me rrë të gjimë dhe i punëtorëve. Propozim, kërkujmë nga bordi menaxhuesi AKP-s, shqyrtimin dhe ulumtimin e shpallur më parë për dhënien me qira të stacioneve të benzinës të Kosova Petrolit, ish njësive punuse të Inës dhe Jugo Petrolit. Në dy, kërkesa e punëtorëve është që mos të bëhen ndarja stacioneve të benzinës, si dhe AKP-ja të rregullojë mënyrën e menaxhimit me Kosova Petrolin deri në privatizim. Në tre, nëse nuk mirën parasysh kërkesat në një dhe në dy, AKP-ja ka për obligim që punëtorëve të ndërmarrës për çarkullimin e derivatëve të naftës Kosova Petrol t'ia kompenzojë të ordrat personale të gjithë punëtorëve të Kosova Petrolit, gjithsej 19 paga 210 punëtorëve, si dhe të mos ju cenohet e drejta për vazhdimin e mëtutjeshëm të marrëdhënies së punës deri në procesin e privatizimit. Jemi pa rrugë, t'kesh trajtuar edhe kështu edhe ashtu, nuk kanë shkel të gjitha drejta. Me njerës smut, ju kumë po lutje me me dhonë paret e mija me operu shoqen, s'mi kanë dhonë. Tash, na kanë qitë në pazar me nashitë, si kur kinë gjatë të kasapi.